Shëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazines në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do t'jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Besimtarët muslimanë sot po festojnë Fitër Bajramin, miftiu në Tërnava. Mesazh kryesor pati për të rinjt kosovarë që të mos e braktisin vendin për të punojnë për ditë më të mira. Fitër Bajrami u shënua në për secilin vend ku jetojnë shqiptarët. Provokon kryediplomati serb Ivica Dačić, që i ka postuar një fotografi në publik me një kartë monedhe amerikane duke shkruar aty se Kosova është Serbi. Dačić i është bashkangjitur një fushate e cila bën thirrje për kthimin e Kosovës në Serbi nëpërmjet mjeteve paqësore. E mbijetuara e dhunës seksuale Vasfie Krasniqi Goodman ka takuar kryeministrin kanadez Justin Trudeau. Ky i fundit ka ofruar mbështetje për të gjithë të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Zonja zotëri, në emër të redaksisë Klan Kosovës, gjithë besimtarëve musliman, kudo që jetojnë dhe që po na ndjekin drejt për së drejti në ekranin e Klan Kosovës, ju urojmë festën e Fitër Bajramit, paqja, begatia dhe shëndeti qoftë tek ju dhe familjet tuaja. Dhe mu me Fitër Bajramin nisim edicionin e sotëm të Infomagazines duke ndjekur faljen kryesore, ku miftiu Naim Tërnava mesazh kryesor pati të rinjtë që po migrojnë jashtë vendit. Mesazhi i tij është që të qëndrojnë edhe më tutje në Kosovë dhe të punojnë për ditë më të mira për vendin. Detajet nga kronika. Xhamia e madhe nuk po i zë të gjithë. Ndaj shumë nga besimtarët namazin e Fitër Bajramit do ta falin në rrugë. Manifestimi qendror i drejtuar nga kryemiftiu Naim Tërnava u nis pak pas orës 4 të mëngjesit, ndërkohë falja e namazit u bë në orën 5:30. Tërnava tha se besimtari musliman po e përcjell muajin e Ramazanit me shumë dashuri teksa pati një lutje. Kosovë është fjalë e pazakontuar e cila është mishëruar me shpirtin, zemrën dhe mendin tonë. Ndaj të mos e lëmë, të mos largohemi, të mos migrojmë, por të punojmë ditë më të mira të atëdhejnë tonë. A i ftoi për unitet spektrin politik. Do doja që fjalët e mia të dëgjohen si bindje për të gjithë ne, për popullin e qeveri, që të reflektojmë në të mirë dhe për të mirën atëdhejnë, të krijohen mundësi të reja për mundësim të rinjës tonë, në mënyrë që ata të mos e marrin botën në sy. Thirrje për paqe, solidaritet me njëri tjetrin pati edhe kryemami i Bashkisë Islame të Kosovës Xhabir Bajgora. Ne jemi përpjekur që si Bashkisë Islame të jemi afër skamnorëve në këto ditë të Ramazanit, duke bashkë jetuar me ta dhimbjet e tyre, vuajtjet e tyre. Përveç ligjëratave, për besimtarët u kënduan edhe ilahi. E me njerë pas faljes Bajramit, ishin drejtuesit institucional, liderët politik, por edhe prisit fetar që i shkuan në gosti kreut të Bashkisë Islame të Kosovës, Naim Tërnava, për të uruar Fitër Bajramin. Materialin vazhdim. Vrapin e ka bërë të zakonshëm, bile edhe kur viziton institucionet kryesore në vend. Kështu me plot energji, kryeministri Ramush Haradinaj erdhi në Bashkësinë Islame të Kosovës të martën në pritjen për nder të Fitër Bajramit. Detyra e institucioneve tona është pashtu me mundsue lirinë e beshimit, që një është me lirinë e me drejtën që ju jep kushtetuta e ligji me pas drejt edhe në beshim edhe me zbatu beshimin pas bindjeve tyre. Ndër të parët, krerët e besimit islam në Kosovë erdhi t'i uroi edhe kreu i kishës katolike i Mzot Dot Gjergji. Me shumë pozitivitet e afërsi u përcoll vizita e tij. Ai tha se bashkë me myftiun ndajnë edhe një shqetësim. Shqetësimet që i kemi të përbashkëta, ikja e njerëzve prej vendit, në kohën atë kur i kemi gjithat mirat, sigurisht që nuk është një gjë e pranueshme, sepse dashuria ndaj vendit don edhe sakrificën. Me udhëheqësit e Bikut, i ra jo pak herë të takohet në muajin e Ramazanit presidenti Hashim Thaçi. Imamin gjithashtu edhe me gjithë, kryeimami dhe gjithë miftiun, me gjithë njerëzit në Kosovë dhe Bashkisë Islame, por edhe me besimtarët e tjerë, jemi së bashku në shumë iftar anë kënd
Kosovës. Në Bik për Bajramin e Madh erdhi edhe kryeparlamentari Kadri Veseli me ministrat e PDK-s. Ai pati një porosi për qytetarët, por edhe politikanët. Të mendojmë mënyrë kritike edhe për njeri tjetrin, po mos ta urrejmë njeri tjetrin, ta dua ma shumë të ndihmojmë ta përmirësojmë njeri tjetrin. Ndërkohë një falënderim për institucionin kryesor të besimit islam e ka zëvendës kryeministri Fatmir Limaj. Me falendëru për angazhimin dhe me shprehje një për gjithë angazhimin që e kanë bërë me gjithë ekipën anë Klan Kosovës. Ndërsa Limaj erdhi i shoqëruar nga ministrat e deputetët partijak, me ta nuk erdhi edhe deputeti Milaim Zeka. Ky zgjodhi që vizitën ta bëj i vetëm. Ndërkohë pa krerët partijak erdhën Lidhja Demokratike e Kosovës, vetëvendosje e AKR. Në këtë ditë Bikun e vizituan edhe diplomat të huaj. Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj ka vazhduar një traditë të tij. Ai mëngjesin e festës së Bajramit e ka nisur edhe një herë duke u shërbyer policëve ëmbëlsira. Madje ai në një veprim të tillë bën jo vetëm për Bajram, por në shumicën e festave. Në këtë ditë feste e nisë mëngjesin duke ndarë ëmbëlsira me policinë e Kosovës. Në rrugtimin tonë si shtetë e shoqërisë qofshin gjithmonë krah për krah. Me fat fitër Bajramin, ka shkruar kryeministri i vendit Ramush Haradinaj. Për Bajramin dhe për shumë çka tjetër pas pak do t'jem bashkë. Në një intervistë me profesorin e Fakultetit të Studimeve Islame, zotin Xhabir Hamiti, u njoftoi të qëndron edhe më tutje me programin e Infomagazinës. Do t'vijoj më tutje me informacione të tjera. Ambasadorja e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vlora Çitaku, ka publikuar një fotografi të kryeministrit kanadez Justin Trudeau me vasfije krasnishin të mbijetuarën e dhunës seksuale nga forcat sërbe në Kosovë. Ajo ka falendëruar kryeministrin Trudeau dhe ka thënë se falti zëri të dhunuarve në Kosovë do t'jetë më i fuqishëm. Faleminderit kryeministër, ju jeni mbështetësi shualit të drejtave të grave. Me mbështetjen tuaj, zëri 20 grave dhe burrave të përdhunuar gjatë luftës në Kosovë është edhe më i fortë, siç ka shkruar ambasadorja e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vlora Çitaku. Ndërkohë në Serbi ka nisur një aksion në rrjetet sociale për, siç thonë ata, për kthimin e Kosovës dhe metohisë në Serbi me mjete paqësore. Ky aksion po zhvillohet në një mënyrë të çuditshme. Ata që po marrin pjesë në këtë fushatë po shkruajnë Kosova është Serbi në kartmonedha të ndryshme. Kësaj fushate i është bashkangjitur ministri i punëve të jashtme të Serbisë Ivica Dačić, i cili në fotografinë që e ka postuar shihet duke shkruar në valutën $100 Kosova është Serbi, ndërkohë që deri më tani nuk ka patur një reagim nga drejtuesit institucional të Kosovës lidhur me këtë fushatë, ku i është bashkangjitur edhe kryediplomati serb Ivica Dačić. Do të rikthehemi në vend edhe njerë. Një fëmijë 6 vjeçar është shkelur nga një vetur sot në Xhakov. Aksidenti ka ndodhur sot në lagjen Piskot. Rastin për Klan Kosovën e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë në Xhakov, Krist Gjokaj. Një vetur ka goditur një 6 vjeçar në lagjen Pistok të Xhakovës. Fëmia është dërguar në spital edhe sipas tij është në gjendje të rëndë shëndetësore. Ai ka shtuar se gjitha masat janë ndërmarrë nga policia e Kosovës dhe prokurori ka dalë në vendin e ngjarjes. Ndërkohë në Ferizaj është arrestuar një i dyshuar i cili kishte ushtruar dhunë dhe kishte kanosur bashkëshortën e tij, e cila si pasojë ka pranuar një trajtim mjekësor. Sipas policisë, te i dyshuari është gjetur dhe konfiskuar një pistolet me 5 fishek, ndërsa pas intervistimit me vendim të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje për 48 orë. Nevojë për mjekët pati një person nga Prizreni, kur dje është sulmuar nga 2 dyshuar meshkuj të komunitetit bosnjak. Sipas policisë, sulmi është kryer pas një mosmarrëveshje në lidhje me një rast të ndodhur para 2 viteve. Të dyshuarit e kanë sulmuar fizikisht dhe kanë therrur me mjet të mprehtë, me thik, siç është raportuar viktimën, i cili si pasojë kishte psuar lëndimet dhe ka pranuar një trajtim mjekësor. Nga njësitet policore është konfiskuar një thik
e cila dyshohet se ishte përdorur në rast, ndërsa 2 të dyshuarit me vendim të prokurorit janë dërguar në mbajtje për 48 orë. Shkojmë në Shqipëri për të ndjekur një kronik që flet për një tërmet që ka ndodhur në qytetin e Korçës. Ndjekim detajet në vazhdim. Disa prej banorëve të zonës së Floqit janë zhvendosur nga çadrat në ambientet e shkollës së fshatit dhe në 2 qendra sociale të Korçës. Janë të kënaqur me kushtet e ofruara aty, por mendja e shembur nga lëkundit e forta sismike. Më ndryshe jemi se atje temperaturë kishte, nuk e përballomin dot. Jam trasëruar nga çadra dhe kam marrur në ambientet e shkollës dhe jam shumë e kënaqur, po shtëpitë më kanë rënë me këto ndihma kështu, jam shumë e kënaqur. Kurse pjesa tjetër e banorëve ndodhen ende në çadra. Furnizimi me ushqime nuk u ka munguar, por presin që shtëpitë e tyre të rindërtohen sa më shpejt. Kanë folur se do t'i bëjnë shtëpit, po pa filluar nuk e besojmë as pak. Po vetëm në shtëpit m'ja rëzuar parë. S'kam për të fut kokën. Familjet që u dëmtuar më pak banesa janë rikthyer në shtëpi. Lëkundjet në Korçë ende vazhdojnë, por bilanci i dëmeve mbetet i njëjtë. Në Shqipëri mbesim edhe më tutje, por ndjekim faljen kryesore të namazit të Fitër Bajramit që ndodhi në qendër të Tiranës. Ndjekim mesazhet kryesore që u dhanë nga drejtuesit e komunitetit musliman atje. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Besimtarët musliman në mbar botën festuan gjatë së martes Fitër Bajramin. Ceremonia e kësaj feste në kryeqytet edhe këtë vit u mbajt në sheshin Skënderbej, ku besimtarët vendase të huaj kanë falur namazin e mëngjesit dhe kanë uruar njëri tjetrin për më shumë paqe dhe mirësi. Edhe kreu komunitetit musliman të Shqipërisë, Bujar Spahiu, në fjalën e tij, theksoi se muaji i shenjtë i Ramazanit dha mesazhin që të gjithë jemi vëllezër dhe të barabartë. Adhurimet, tryezat e syfyrit dhe të iftarit që zbukuruan këtë muaj na bën edhe një herë ta jetojmë nga afër atë çfarë na mësoi i dërguari i Allahut, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili thoshte: o besim drejt, dijeni dhe mos harroni se të gjithë jeni vëllezër, të dashur vëllezër dhe motra. U shpalosëm në këtë muaj qartë vlerat e larta që treguan se Islami është me të vërtetë me normat më të mira dhe më të qarta, me anë të cilit njeriu zëvendin e tij si krijesa më e lartë dhe më e nderuar që Zoti ka krijuar. Edhe vetë besimtarët uruan në këtë ditë të shenjtë për më shumë solidaritet dhe harmoni. Gëzuar Bajramin gjithë dhe paqe dashuri për gjithë. Gëzuar Fitër Bajramin. I uroj gjithë shqiptarëve, gjithë muslimanëve shqiptarë, kudo që janë. Keni humanizëm, keni unitet me njëri tjetrin, sepse kjo është një festë mbar muslimanësh, kudo që ndodhen. Me rastin e Fitër Bajramit, komuniteti musliman shqiptar priti përfaqësues të komuniteteve fetare në vend, politikan dhe përfaqësues të stelive diplomatike që ndodhen në Tiranë. Kjo është një ditë e mirë për besimtarët, por është një ditë jo shumë e mirë për politikanët. Te kjo derë keni parë, apo këtë gjitha dyert të komuniteteve fetare, keni parë politikanë që predikojnë pafundësisht për harmoni fetare, për vllazëri. Njerëzit që janë më shërgjin dhe më të përçarë dhe më helmagjin në shoqërinë tonë i japin mend komuniteteve në fakt që kanë një harmoni perfekte. Ne shumë me njërë ne bashkëpunojmë, tregojmë jo vetëm me tolerancë, por një harmoni të vërtet. Dhe kjo është vërtet një shembull shumë pozitiv për shumë vendet e tjera. Fitër Bajrami vjen si përmbushje e muajit të shenjtë të Ramazanit, gjatë së cilit besimtarët privohen nga ushqimi dhe ujë që prej lindjes së diellit e deri në perëndim të tij, një sakrificë që dëshmon besimin ndaj Zotit. Mesazhet e kësaj dite janë për unitet në familje e me njëri tjetrin e solidaritet për njerëzit në nevojë. Festa vazhdoi me drekën në familje dhe vizitat tek të afërmit e miq me urimet për lumturi e begati. Zëri ju ftoj të qëndroni më tutje me Info Magazinën, pas pak do t'jem bashkë me profesorin e Fakultetit të Studimeve Islam, Xhabir Hamiti. Qëndroni më tutje me ne. Jemi rikthyer drejt për drejt në studion e Info Magazinës, jam bashkë me profesorin e Fakultetit të Studimeve Islame,
zotin Xhabir Hamiti për të diskutuar jo vetëm për Fitër Bajramin, por për shumë çështje të tjera. Zoti Hamiti, mirë se erdhën në studion e Infomagazinës. Faleminderit për ftesën. Më lejo që në emër të klanit të redaksisë ju uroj juve festën e Fitër Bajramit. Faleminderit shumë. Gjithashtu edhe mua më lejo që në emër timin dhe në emër të gjithë kolegëve të mi që qytetarëve dhe besimtarëve të uroj këtë festë të madhe të Bajramit. Çfarë është Fitër Bajrami? Çfarë simbolizon për besimtarët dhe për qytetarët? Çdo rit fetar, çdo lidhje shpirtërore e njeriut me Zotin është lidhje vertikale dhe horizontale, pra duhet manifestohet në aspektin horizontal. Dhe Bajrami, pra edhe festa tjera, po sidomos Bajrami ka edhe këtë dimension, pra të lidhjes së njerëzve, të solidaritetit mes tyre, të ofrimit të dashurisë, respektit mes vete, të këmbimit të vizitave të oratave, pra një kontakt i ngjeshur i besimtarëve në rend të parë, po edhe i fëmijëve kështu me radhë. Pra, kjo është me pak fjalë që mund të përshkruhet, përndryshe Fitër Bajrami, Fitër është fjalë arabisht që ka kuptimin sipas gjuhëtarëve arab, dy kuptime mund të ketë. Kuptimin e ka të kaftjallit, sepse njeriu gjatë Ramazanit nuk e ka pas të lejuar që të mëngjes. Mëngjes, po për shembull kaftjall që kemi quajtur ne ose mëngjes. Dhe ka edhe një kuptim tjetër që quhet Eidul Fitr, kthim në natyrshmëri, kthim në përditshmëri, kthim në rutinën e zakonshme të ditës, siç kemi qenë edhe para Ramazanit, pra. Kjo është një ndër festat më kryesore. Jo ndër më festat, po festat kryesore të muslimanëve janë dy bajramet, dhe kjo është bajrami i cili vije pas Ramazanit dhe bajrami tjetër i cili vije pas haxhit. Po mesazhi kryesor është solidariteti. A jemi solidarë si shoqëri sipas opinionit tuaj, zoti Hamiti? Na si shqiptar mendoj se jemi solidarë, por normalisht që kemi nevojë më tepër të shtyjmë njëri tjetrin, ta nxisim njëri tjetrin në këtë drejtim. Por solidariteti unë mendoj se nuk kupton vetëm ndihmën materiale, për shembull. Çfarë nuk kupton? Solidariteti është një përgjegjësi kolektive. Kena ka mungu neve si shoqëri dhe po na mungon edhe sot përgjegjësia kolektive. Çdo njeri, çdo person shikon punën e vet dhe kemi kaluar, njeriu ka ikë nga vetja, ka kaluar në egoizëm. Kjo është problemi më i madh që shohun për shembull mes në shoqërisë tonë dhe kjo ka sjellë pikërisht gjendjen këtu ku jemi sot. I kanë nga veti egoizmi, nuk ka përgjegjësi kolektive. Përgjegjësi kolektive do të thotë zhvillim i gjithanshëm, i gjithëmbashëm ekonomik, kulturor, edukativ, arsimor, gjitha këto. Nëse nuk kemi zhvillim edukativ, arsimor të duhur, nëse nuk kemi ekonomi të zhvilluar, atëherë nuk kemi solidarizim. Solidaritet kur ti ndihmon dikujt, ti e zgjidh një problem, por është problem i përkohshëm. Do zgjidhë problemet të përkohshëm. Ti nëse amanon dikujt në shtëpi, ti e ke zgjidhur një problem përkohshëm, e ke zgjidhur një problem të strehimit, por nuk e ke zgjidhur një problem afatgjatë të punësimit ose të mundësisë atij familjari që të punoj dhe vetë të gjeneroj. Megjithatë ka patur momente tek shqiptarët kur shqiptarët e kanë dëshmuar një solidaritet të jashtëzakonshëm. Nuk e di nëse sipas juve ka ndryshuar situata. Për shembull, kujtoje luftën në Kosovë dhe se si shqiptarët ishin solidarizuar, shqiptarët nga gjitha anët, në mënyrë që të ndihmojnë për një situatë krijuar, një situatë lufte që ndodhte në Kosovë. Dhe për 20 vjet ka ndryshuar situata, ju thoni? Tash nëse tërheq paralelën nga kaluara me të sotshme, normalisht ka ndryshuar gjërat, ka ndryshuar jeta dinamike, atë kemi pas një qëllim, një problem të përbashkët. Tani janë sfida të tjera. Tani janë sfida të tjera, janë rrethona të tjera, nuk po them se ka ra, ose është zbehur, ose mirë, po unë e thash se cili duhet të jetë solidariteti. Megjithatë ne kemi ndjenjen e dhimbjes dhe ndihmohemi mes njëri tjetrit dhe këtë kemi treguar dhe kemi dëshmuar shumë herë dhe vazhdojmë ta dëshmojmë. Uroj që gjithmonë të jemi të tillë, por po them për një zgjedhje afatgjatë të solidaritetit mes njerëzve është përgjegjësia kolektive. Ndjenja e përgjegjësisë kolektive duhet të zgjohet tek njerëzit. Kjo është mbi të gjitha. Nëse s'ka zgjedhje, nëse nuk ka përgjegjësi kolektive, as mbreti në mesin e tërvarfërve nuk dihet i kënaqur. Kjo është. Do të ndalem pak tek mesazhi i krejut Bashkisë Islame të Kosovës. Mesazhi kryesor për migrimin ose po e quaj kështu më shqip për ikjen e të rinjve që është rritur në masë të madhe. Të mira janë këto mesazhe, po janë të vëndshme.
Janë vëndshme, janë avanu në këtë drejtim. Dhe edhe ati, edhe i politikanëve, edhe gjithve, është dashtë ma herët. Nuk e kanë po këta se po silë stata në këtë gjendje. Dhe të është dashtë që të punohet ma drejtësisht, është dashtë të punohet ma me sinceritet, është dashtë të punohet, ajo, prapë këtejmë të ajo që thash, nuk ka pas përgjësi kolektive. Dhe tani ja ku jemi këtu, po iku normal se njeri ju kërkon një jetë më të mirë, nëse ti nuk i afron kushte, nëse ti je përgjes një institucion, dhe ti je përgjes për zhvillimin e qëti vendi, qëti institucioni, zhvillimin e ekonomisë, hapin e vendeve të punës, përgjësia kolektive prapë, atëherë po normal që iku njerëz. Kjo është një lajm i keq për Kosovën, zoti Hamiti, edhe pse dukuritë e tilla ndodhin edhe në vende tjera, dyndje popullatës, migrim legal, për dallim sepse para disa vitesh kishim një tentativë ilegale e një grupi të madh të qytetarëve, por gjithsesi nuk paraqet një lajm të mirë nëse flasim për ndërtimin e shtetit dhe nëse flasim për resursin kryesor mbas të Kosovës që i kemi rinin. Po, pikërisht për ata, unë para disa ditëve u njoftova për një rast kur nga Gjermania njerëzit vinë këtu dhe i zgjedhin infermeriet, mjekët më të mirë, ju paguajnë kursin gjithçka. Dhe ne që i kemi shkolluar ata fëmijë për shembull, ata vëllezër, ata motra, ikun dhe kështu mbetet hapësirë dhe zhbrastirë normalisht e kuadrave në vendin tonë. Kjo është normalisht për të brengosur, është brengose. Por nuk duhet me udhërzu me fjalë tjera. Duhet me luftu që të paktën talmen ose mesazhi juaj, cili do të ishte për shembull për të rinjt të ikin me që Kosova po ballafaqohet me një seri dhe me një mori problemesh që janë nga problemet politike deri tek të lashet sociale e ekonomike. Janë shumë arsye pse njerëzit janë zgjenjur në këtë vend. Vjen shumë keq, po duhet me thonë. Edhe duhet me ngritë zërin, jo vetëm na, po çdo kush. Për shembull, kur njerëzit në një farë forme sikur e kanë humbur shpresën se mund ndryshohet diçka në këtë vend. Sepse kur gjithçka në përkëmbet, kur drejtësia nuk respektohet, kur del nga binarët norma njerëzore, humane, njerëzit një farë forme, sikur ky vend sikur ti kur kërkon drejtësi në një vend që nuk respektohet drejtësia, ti dënohesh pse po kërkon drejtësi. Këtu ka urgjendja. Nuk po them në përgjithësi, por deri më tash kjo paktën u tregu kështu. Do të në një rreth, në një ambient kur njeriu kërkon drejtësi dhe aty nuk respektohet drejtësia, ti jo që do të fitosh, do të kjo është fitu ke bindat e popullit. Jo që do të fitosh, do të kesh shpresë që do ta fitosh drejtësinë, por përkundrazi ti je dënuar dhe ka pasur raste që njerëz kur e kanë kërkuar drejtësinë janë dënuar. Po si është e mundur të ketë një zhgënim kaq të madh tek popullata dhe sidomos tek trinjt, duke krahasuar Kosovën, shembull vendin me vitet që janë më herët. S'po flas vetëm për periudhën e luftës, po flas për një periudhë, për një sër periudhash ku gjendja e kosovarëve ka qenë shumë më e rëndë. Pse tani të zhgënjen? Pse erdhi situata deri këtu? Tani kur jemi të lirë, kur e kemi shtetin, të zhgënjen dhe të ikin jashtë vendit. Tani na përmendu më herët që tani rrethona tjera janë tash, është një sfidë tjetër. Teknologjia, mundësia e kontaktit me njerëz, mundësia e zbulimit, e eksplorimit të standardet të jetës e tjere, cilët të bojnë për shembull jashtë vendit tonë, mbi të gjitha, është izolimi i këtij vendi, izolimi i kësaj shoqërie, mosdhënia e mundësisë të rinjve tonë që të shkojnë në Evropë, që ta shohin Evropën, që të shohin për shembull shoqëritë se si funksionojnë, ta shohin punën atje se si punohet, ta shohin se si fitohet. Pra një farë forme, a këni parë për shembull çdo herë kur thuhet edhe Ademi në Parajs ka shku te pema e cila ka qenë ndaluar. Edhe populli kur diçka të ndalohet ty, ka qef me eksploru, me po, hajt ta shoh për shembull se si është atje. Edhe kjo është një nga arsyet, do të thotë izolimi total i kësaj shoqërie nga lëvizja lirë për shembull vendet evropiane, pa shumë faktor. Por faktori kryesor unë e konsideroj që është joni. Kjo është edhe me praktikisht, edhe historikisht, edhe me libra të shajt, çdo gjë që bëni, e bëni për veten tuaj. Çdo gjë që bëni, mirë apo keq, e keni bërë me duart tuaja, me mendjet tuaja. Këtë rend dhe këtë rregull këtu në studio do të më mbajt ju, edhe unë, nuk vjen dikush për jashtë më mbajt. A ka shpëtim nga kjo situatë? Ka nëse njerëz që ju kur thatë se trit duhet është zgjedhje për shembull nëse dalin trit larg vendit tonë ose ikun prej vendit, nuk është zgjedhje normal, por vetëm ja shpresë është që njerëzit vetëdijsohen dhe njerëzit të votojnë njerëzit të cilët e qeverisin këtë vend në mënyrë të ndershme dhe në mënyrë sinqertë.
që kanë përgjegjësi për vetveten e vet, për familjen e vet, për rrethin, për shoqërinë, edhe atë në afat gjatë, jo afat shkurt. Qartë. Kam bërë gati një seri fotografish pak a shumë që ose simbolizojnë dukuri, ose janë fotografi që kanë zgjuar një debat. Nëse ka mundësi nga regjia të kemi fotografinë e parë në transmetim, jo nuk është kjo fotografia e parë, të lutem le ta rregullon nëse i kemi me numra ose i kemi me emra, le të ma bën me dije, për arsye se jemi në transmetim të drejt për drejt, e kam bërë një seri të fotografive, nëse nuk janë me numra, atër vazhdojmë regjia. Nëse është me numra, fotografinë e parë. Vazhdojmë regjia atëret si e keni reguluar. Dukuria, një fotografi. Ndalemi këtu, mos e lëviz të lutem fotografinë. Librin e shenjtë, Kuranin. Një debat që ka shpërthyer këto ditë në bazë të një deklarimit një imami të ri, i cili duket se të ketë të lashe pak me Bashkinë Islame të Kosovës, çfarë të lashesh janë, mos të ndalemi aty, por ka folur nëse duhet të interpretohet shqip ose arabisht, kur po flasim për drilon gashin, kjo të paktën ishte si një nga çështjet kryesore. Si e keni parë këtë debat dhe si qëndron e vërteta sipas juve, zoti Hamiti? Po, këto nuk ka shumë filozofi, këto librat cilët janë në gjuhë të huaja dhe Kurani është në gjuhën e huaj duhet të përkthehet në gjuhën shqipe. Problemi më i madh i botës islame ka qenë mos përkthimi i Kuranit në gjuhën e tyre, për shembull. Kanë fol njerëzit arabisht, për shembull, edhe nuk kanë pas mundësi të tjerët besimtarët me pa vetë me lexu se çka ka brenda kopertinave të librit të shenjtë. Pra është obligim i një shoqërie, sidomos i prizve fetar, që të përkthejnë librin e tyre të shenjtë. Në Kur'an, definitivisht, ekzistojnë shumë citate kuranore që thonë se diversiteti i gjuhëve është shenjë për shenjave krijuese të Zotit në tokë. Pra, sikur të kishte dashur Zoti të gjithë njerëzit të kishte bë, për shembull, folës të një gjuhe, por i ka bë folës të shumë gjuhëve tjera. Pra, gjuha e shpallur e Kuranit është gjuha arabe dhe këtë kërkush nuk e vë në dyshim. Dhe as që guxon është diçka postulat, është diçka aksion, kërkush s'mundet me diskutu. Pse ky debat në Kosovë, zoti Hamiti, pse me një farë forme të vendoset në një shenjestër, një imam i ri i cili duket jetë i hapur dhe duket jetë bashkohor në komunikim me tutje me qytetar, pse të vendoset ai në shenjestër kur ai flet për gjuhën shqipe dhe për interpretimin, se si hoxhallar me një farë forme duhet të komunikojnë fillimisht me besimtarin, po më pastaj edhe natyrisht libri i shenjtë. Unë se e di do të është fjala për kur të falet në namaz, gjatë namazit kur të falet, jo për shembull gjatë leximit të lirë. Leximi i lirë në gjuhën shqipe definitivisht ajo është e lejueshme, jo që është e lejueshme, por është e preferueshme për atë që se din gjuhën arabe. Sepse nëse lexon Kuranin vetëm në gjuhën arabe, duke mos ditur kuptimin e saj, normalisht që ti nuk e din se çfarë është mesazhi hyjnor. E qëllimi i mesazhit hyjnor është me kuptu. Pra kjo është ajo, por sa i përket namazit, normalisht që është një konsensus mes dietarëve musliman që ai duhet të lexohet sepse në gjuhën e shpallur për shkak se e humb kuptimin ose domethënien e tij nëse përkthehet në shumë gjuhë. Sepse nëse bëhet pse humb kuptimin? Sepse nuk mund të ketë një unitet të kuptimit, do thotë nuk mund të ketë një unifikim. Se pastaj do të shkonte në interpretime të ndryshme? Po, interpretime dhe pastaj do të kishte ndërhyrje të ndryshme për shembull të zyrtarëve të ndryshme, sipas vendeve, sipas rajoneve, sipas kulturave ku ata jetojnë. Kjo ka mund me qenë arsyeja do të kryesore. Për ndryshe leximi i lirë i Kuranit, përkundrazi do të më lexojnë gjuhën shqipe bile. Dhe tek shqiptarët është përkthy shumë vonë dhe ka qenë një mendim edhe i dietarëve musliman se nëse përkthehet libri i shenjtë Kurani, për shkak të frikës që kanë pasur sepse ka pas tendencat që në Evropë të përkthehet Kurani me disa devijime për shkak të luftës që ka qenë atë të kryqëzatave kështu, dhe bota islame ka pas një frikë se mos nëse përkthehet Kurani e humb atë shenjtrinë e vet. Dhe deri në vitin dikon 1926-36
nuk ka pas një konsensus mes dietarëve se duhet apo nuk duhet lejohet pregtimi. Pastaj në Universitetin e Al-Azarit kanë pru një vendim që duhet përkthehet patjetër sepse Zoti nuk i ka bërë gjithë njerëzit të flasin një gjuhë, por flasin. Është i përkthyer drejt. Ka pasur një sër përkthimesh, po besoj. Në gjuhën shqipe. Përkthime në gjuhën shqipe ka disa përkthime, janë ndikon 7-8 përkthime deri më tash. Normalisht që gjitha përkthimet nuk janë të njëjta, varësisht prej përkthyesit se sa ka qenë njës i gjuhës arabe ose njës i gjuhës shqipe, por një prej kushteve kryesor për me përkthy një libër, çfarë do, po sidomos të shenjë, do të me qenë njës e Kuranit, do njës i mirë, njës i gjuhës arabe normalisht dhe njës i gjuhën se në tje përkthen. Për ndryshe, gjitha përkthimet janë, do të evidente ka edhe përkthimet që janë përkthy edhe përkthime sektare, kështu, por në përgjithësi, do të tani ka, do të literaturë, ka përkthime, ka kopje të Koranit përkthyer në gjuhën shqipe dhe nuk ka askush arsye me thonë se nuk e kemi Koranit përkthyer në gjuhën shqipe dhe s'muj me kuptua dhe s'muj me... Diçka tjetër është, do të leximi, tjetër është interpretimi. Po, qartë. Ma e fotografim tjetër, të lutem, regjia. Në mënyrë simbolike, kjo ishte ajo çfarë desha me ta hap si bisedë. Po do ka me amadhe këto. Po, këtë e keni patur. Të lutem, nëse ka mundësi, edhe ta ndajmë në dy ekrane, zotin Hamiti, cili ishte mesazhi i kësaj fotografie. Këtë e keni postuar sot me Fitër Bajram, duke uruar gjithë besimtarët, gjithë miqtë e juaj, në fakt në rrjeteve sociale. Po, nuk po du diçka, ka qenë ma shumë simbolike. Kam dashur me tregu njerëzve që ne mund të jemi edhe shqiptar, edhe fetar, pra pa qenë të ndikuar prej asnjë kulture të jashtme cila mund të vijë nga jashtë, për shembull, qoftë ajo e veshjes, qoftë ajo e interpretimit ose mendimit. Siç kanë qenë edhe shumë rilindas të shquar shqiptar, fetar, që kanë bërë kthesë jashtëzakonisht të madhe ndër shqiptarët, sidomos në kohën e rilindjes, siç ka qenë Vebi Dibra, siç ka qenë Ibrahim Dalliu, siç ka qenë Hafiz Ali Koxha, Sami Frashri, siç ka qenë Ismet Dibra, pra kanë qenë këta një ndër protagonistët kryesor, Gjergj Fishta, Fanoli, Mulla Idris Xhilani, të cilët gjithmonë kanë bashkëpunuar bashkë mes veti dhe gjithmonë i kanë fry interpretimit fetar ose kanë nxit interpretimin fetar i cili bashkon e jo i përçan shqiptarët. Pra, me këtë kam dashur të tregu se ne këtë kemi traditë, është traditë jona e hershme, qeleshja apo i thojmë edhe plisi në gjuhën tonë, të cilën e kanë bajtur baballarit dhe stërgjishit tanë, dhe kjo nuk i ka penguar asgjë as ata që të jenë pjesëtarë edhe të besimit islam, po edhe të krishterë. Mesazhi është i komunikimit edhe i me një farforme i dëshmisë edhe besimi edhe kombi është autentik. Po, autentik në interpretimin edhe në mendimin tonë edhe fetar edhe kulturor. Mirë, këto çështja e identitetit edhe gjitha këto tjerat, kur është folur nëse shkojnë njëra me tjetrën, mendoni se është shpeshherë është sulmuar edhe padrejtësisht në fakt, ose ka pasur vija të ndryshme që ka shkuar në kundërshtim me këta? Po për ta ndryshuar identitetin tonë normalisht që ka pasur tendenca tërshme, historikisht këtë dihet, do të ka pas tendenca të flas për kohën më tre. Ka pas edhe në kohën e tashme, ato vazhdojnë, do të ato janë, do të gjithmonë armiqtë e vendit tonë, e kombit tonë, janë munduar që edhe përmes elementit fetar fatkeqësisht të fusin pykandarse mes neve. A ja kanë arritur? Fatmirësisht jo, deri sot, por ka pasur luhatje dhe ka pasur tendenca për me, edhe ka, edhe do të vazhdojnë, por unë e uroj që vigjilenca e prezevetarët të jetë në nivelin e durë si ka qenë, dhe të mos i lejoj për shembull format e mënyrat e tetërsimit të interpretimit ideologjik sektor politik e jashtë vendit tonë, që vjen nga jashtë vendi jonë, dhe diçka që është e katapultuar, që nuk është e jona autentike. Ne kemi praktikuar, kam përsërit disa herë dhe po duhem me përsërit një vit mesme të interpretimit të fetar islam, cila quhet vije mesme, përndryshe është një mësim i cili ka buruar ose buron nga shkollat urbane të islamit në atë kohë, nuk është një interpretim fetar. Vije mesme që e keni quajtur ju me një farformë as radikale, as ekstreme tradicionale, as radikale, as
ekstreme, e cila ka qenë gjithë përfshise, e cila ka qenë e hapër, e cila ka qenë tolerante, e cila ka qenë, dhe thëtë, urbane. Nuk ka ardhur diçka nga malet e Toraborës, për shembull, ose të Afganistanit, po ka ardhur nga qendrat e atëshme, për shembull, Islami ka ardhur tek ne përmes qendrave kryesore të asaj kohë, për shembull, siç ka qenë El Azhari, Universiteti El Azharit, dhe siç ka qenë për shembull shkolla ose medreseja e Stambollit, e qytetit, shkollat tona për shembull, Vi urbane. Po via urbane, do të dikun janë 400-500 vite që ekziston medreseja në Sarajevo. Ajo ka qenë deg e qendrës së medresesë në Stamboll. Pra është jo dikujt e një mali dikun ati, ose një kodë, ose një interpretimi sektar, ose ideologjik, ose diçka. Pra kjo është ajo që kam dashur me thonë, sepse... Dhe që ngull një këmbë në vazhdimësi, dhe që ju kanë kritikuar shumë kush nga xhallarët në idenë e interpretimit. Ju kanë pyetur, kanë thënë çfarë është ky Islami tradicional. Urban. Po, dhe çfarë është ky? Po mirë, nëse është urban edhe tani edhe si urban, pasi do flasin. Do flasin dhe do ju kritikojnë. Shiqeni, se e kumë qaru edhe meret, nuk ka islam urban, nuk ka islam tradicional, ka interpretim, ka vi interpretuese tradicionalit një vendit, ka vi interpretuese urbanit një vendit. Pra, nuk ka edhe kështerim, për shambull, ta quaj për shambull austriak, ose gjerman, ose të lindjes mesme, pra është një kështerim, po ka qasjet ndryshme të kështere. Ka qasje ndryshme të shkollave të ndryshme ndaj interpretimit fetar islam. Aja që kam dashur me thonë unë, ata kanë thonë edhe për mua se çfarë po dën ky, çfarë është, por tash ata po përsërisin më shumë se unë këto. Mirë që po përsërisin. Po, më shumë se unë po përsërisin. Edhe po thonë, po, na jemi këtu. Që ka sukses. Gjithë ato që kam thonë unë, para sa viteve, tash këta e kanë filluar me përsërit njëjtën, vetëm shpethojnë që e ka thonë Xhabiri. E ka thonë Xhabiri, nuk ka pranoj. Në këtë frymë të komunikimit dhe të diversitetit, fotografinë tjetër, të lutem, ta ndjekim në transmetim të drejt për drejt. Kjo ka qenë një nga fotografitë që ka bërë goxha shumë bujë. Ku ju jeni bashkë me Don Luç Gjergjin, nuk po flas për fushatën, për të mbjellur një pemë, po flas për mesazhin dhe komunikimin që e keni patur, tolerancën, harmoninë ndërmjet besimeve, që shqiptarët e kanë patur gjatë shekujve. Po, gjatë shekujve, por që ka patur edhe raportime se me një farë forme ka qenë rrezikuar ndonjëherë, ka patur elemente të ndryshme, mbase të izoluara, por gjithsesi ka ndodhur. Që unë mendoj, edhe është e domosdoshme kjo gjithsesi, jo vetëm ne si prisfetar të besimit islam, po të krishterë, që të krijojmë besimtar racional, jo emocional. Çfarë do të thotë kjo? Të krijojmë besimtar racional, jo militant. A u kupton? Jo radikal. Jo radikal, militant, njerëz do të fyjnë për shembull. Tash ti dikush që s'ka dy lidhje me fe për shembull, dëgjon një mendim timin, fyjnë atje në Facebook për shembull, nga fyret nga ma tulta të mundshme. Sikur në për shembull me shku mi tregu një kardiolog me thonë nuk bëhet operacion zemra kështu, kupton. Prandaj kjo fotografi e ka simbolikën e vet, që njerëzve të tregojmë edhe në mënyrë praktike që ne kemi qenë, jemi bashkë, jemi shqiptar, para se gjithash, pastaj jemi pjesëtar të besimeve të ndryshme fetare. Kjo është e natyrshme, kjo është e kuptueshme dhe nuk ka kurfar. A bie përgjegjësia e komunikimit ndërfetar kryesisht tek shumica në raport me pakicën. Po, normal. 90% janë muslimanë dhe katolikët janë pak, edhe pjesa tjetër janë pak në Kosovë, besimeve tjera. Unë normalisht që përgjegjësia shumica gjithmonë, edhe në familje, edhe në shoqëri, edhe të kona, ajo është. Por kjo, nuk po më pëlqen që po thuhet kështu. Pse? Shiqani, nuk do të me pas këtë, kjo është mentalitet që i pas studium. Është shumë e vërtet që të krishterët në Kosovë janë pak, por të krishterët në kontinentin evropian janë shumë. Ne, të krishterët shqiptar, i kemi vëllezër nga gjua, nga kombi, do thot, nga kultura, nga zakonet, nga dheu që në ndajmë bashkë. Orientimi fetar, e thashtë dhe maret, nuk i kanë darë shqiptarët kur kanë pasur, pa marë parasysh dhe kjo është shembull eklatant i shqiptarëve,
kur kanë pasur të përballin ose kur janë përballë me sfida dhe me armiqësi. Dua të përsërisë një herë, tendencat për futjen e përçarjeve të shqiptarëve në bazë të elementit fetar kanë ekzistuar, nuk kanë vdekë, janë gjallë. Shërbimet sekrete, panslaviste e kanë përdorur dhe përdorin këtë element. Për me fut përçarje edhe mes komunitetit tonë fetar, mes komunitetit më të madh fetar, o këton, me rryma ndryshme, me sekte ndryshme për të qarë për fshat. E thatë një element shumë më rëndësi. Edhe për në raport me komunitetit. E thatë një element shumë më rëndësi që dua ta ndërlidh me një pyetje, zoti Hamiti. Ju thatë krishterët ose katolikët, po e quajmë kështu ndër shqiptar, janë pakiq, edhe në Kosovë sidomos, po në Evropë, krishterët janë shumicë në raport me muslimanët. Tani kur flasim për Kosovën, në raport me Evropën, a janë duke vuajt pasoja si rezultati një islamofobie në base Kosova që po vazhdon të jetë izoluar, po vazhdon të ketë probleme të një sër fushash. Këto detaje kanë qenë shpesh të përmendur edhe në për debatet politike, edhe në për qëndrimet politike të leadershipit kosovar në raport me Evropën. Apo ja shesh sherrin Kosova, vetëm për faktin se jemi musliman, që Evropa s'po na pranon? Uroj të mos jetë ashtu. Norma demokratike europiane liberale nuk e kanë këtë trajtim, nuk e besoj që kanë këtë trajtim ose këtë këndvështrim ndaj shqiptarëve. Për ndryshe nuk do ta kishin ndihmuar që të jemi sa tu ku jemi. Mund të ketë brenda institucioneve, brenda qeverive, të cilat sepse edhe atje ka parti politike të cilat janë ekstreme aty. Në fakt, dhe arritën një sukses në zgjedhjet e fundit parlamentare. Problemi është një, që duhet ta pranojmë. E kemi bërë vetë me dorët tona, me duart tona, edhe me mendjet tona. Kemi pas një neglizhencë, një mos azhuritet, ndaj tendencës së jashtme për të përçarë ose për të radikalizuar ose ekstremizuar një pjesë të rinjve tonë. Dhe si rezultat që asaj tendencë të jashtme edhe që ja kanë arritur qëllimin e kemi edhe një numër kaq të madh të rinjve tonë që shkuan atje. Po. Do të flasim ato si temë të veçantë. Fotografinë tjetër Kosova i ka dhënë botës dhe Evropës, sidomos periudhës fundit kohore, shumë njerëz me një vlerë të jashtëzakonshme, nisur nga zonjat fillimisht, po e përmend Rita Orën, Dua Lipën, Majlinda Kelmendin si produkt tamam kosovar, po ja edhe Xherdan Shashirit i cili kur u bë kampion përshëndeti me elhamdulillah. Dhe të më kështu i tha në rrjetet social, gjë që shkaktoi një debat këtu në Kosovë, nëse është dashur ta thotë. A ka shkaktuar atje debat? Ose jo. Atje ka shkaktuar debat? Jo. Nëse i referohen medjave, jo, nuk ka patur një debat që e ka... Për kundazi, unë mendoj se ka teprimin këtë në gjykime dhe paragjykimet e tilla. Elhamdulillah, do thotë anglisht thanks God. Faleminderit Zotit. Po, faleminderit Zotit. Kë ka thonë këto që kanë dëgjuar dhe kanë mësuar tek ne edhe që e përdorin do të besimtarë musliman, shëqër Zotit. Në farë forme edhe ne me përkëty kështu, shëqër falenderim do të shëqër Zotit që fitum. Elhamdulillah, falenderim Zotit, s'ka diçka kur gjë të keqe kjo. Nuk është kur farë slogani i cili në bjell urrejtje ose diçka ose që thret për një racizëm ose diçka. Dhe tani Evropa, unë kam përcjellur një emision dokumentar të lojtarit të njohur Mohamed Salla, që është një bashkëlojtar me madje kishte komunikuar në shumë momente. Edhe më ka pëlqyer për shembull edhe qëndrimi të gjithë atyre anglezëve, tifozëve të tyre që nuk e bënin asnjë dallim për kundrazi, thoshin se s'kena pas një lojtar si Mohamed Salah nga Egjipti me një performancë kaq të mirë. Sukseset e tij në fakt kishin bërë që edhe tifozët e Liverpoolit të bënin tifo në fakt edhe Zotit t'i referohen në mënyrë ndryshe, pra në gjuhën si që thuhet islami. Kur thash unë marrët të gjitha komitetet do të krijojnë besimtar racional, jo emocional dhe jo militant. Ne duhet ta mësojmë shëshin. Kritika ndaj Shashirit. Në fakt ka qenë pse nuk ka përshëndetur shembull Shqip.
Ka mund të thoshe që Zotit. Po, alhamdulillah është edhe përdoret dhe është gjuhë përdorës, la përdoret tek muslimanët kudo. Edhe është internacionale. Sukur selam aleikum edhin. Si je, për shembull, kudo shkojsh në botën e islamit, thonë mirë, alhamdulillah. Çdo kanë, çdo kon. Edhe kjo është e përhershme, e përditshme. Nuk duhet i zjet për të madhe dhe nuk duhet kryqëzohet. Ja, kurse si. Sepse nuk është hera e parë, ka ndodhur edhe më herët. Po du më këthy, kurse si. Unë po du më këthy taja që thash mere. Ne du t'i mësojmë qytetarët, du t'i mësojmë besimtarët, qytetarët përgjithësi, po edhe besimtarët në veçanti, që ta kuptojnë një herë për gjithmonë se diversitetet në besime ekzistojnë, kanë ekzistuar dhe ekzistojnë dhe janë prezente. Dhe duhet ta respektojmë besimin e secilit. Duhet ta respektojmë bindjen e secilit, përderisa bindja e tij ose saj nuk e rrezikon tolerancën ose nuk e rrezikon lirinë tënde të bindjes. Lutem, nëse ka mundësi, fotografin tjetër nga regjia le të ma sjell përpos Xhabirit. Këtë thatë më herët, teksa ishim duke folur për të rinjt, për perspektivën në vend. Një pjesë e konsiderueshme për dikë e madhe, për dikë e vogël, për është një pjesë e të rinjve kosovar që e gjetën fatin e tyre, duke shkuar për t'u bashkangjitur luftrave të huaja. Më pastaj pati sikur një tërheqje të tyre, me njerë pas veprime të institucione për të aprovuar fillimisht ligjin që ndalon pjesëmarrjen për luftrat e huaja, më pastaj edhe sankcionimin. Sfundmi kemi parë edhe gratë që janë kthyer nga ajo pjesë që kishin mbetur në një situatë shumë të rëndë, në një proces gjyqësor. Cila është zgjidhja për këtë situatë të fundit, zoti Hamiti? Vazhdimi i krijimit, i kultivimit të besimit racional. Kjo është zgjidhja, kjo është cilësi. Po çfarë bëhet me ato gra, me ata njerëz që kanë shkuar atje? Ato gra sigurisht janë institucione që merren dhe të institucionet e mirëqenies sociale. Ekspert, psikolog, pedagog, që merren me rastet e tilla të cilat për mua janë raste goxha komplekse, sepse është vështirë ta ribindësh ose ta ndryshosh perceptimin ose doktrinën e dikujt, sidomos bindja e një doktrine fetare të cilën e kam quajtur dhe vazhdoj ta quaj deviante, dhe që nuk është objektive, që nuk ka të bëjë. Pa rrezikosh shoqëria në fakt këtu, nga ky grup që mund ta shpërndajnë këtë sepse edhe ky debat ekzistonte në momentin kur ishim parë ato zonjat paraqiten në për gjykatore, në për prokurori, duke patur avokate vetëm gra, pra me një varforme, duke qenë mbuluara krejtësisht. Po kjo është problemi që tash ne për korrëm ato të cilat i kemi mbill. Dhe tash do të më marr dikush me këta. Ka kapacitete Kosova, si institucione në fakt që të trajtojnë? Uroj që të ketë, për ndryshe nuk do të kishin sjell ta, unë sa kam dëgjuar, sa kam informacione, është bërë një analizë për kthimin e tyre. Para prake, para se të kthehen, se a shkaktojnë apo nuk shkaktojnë problem. Tani për riedukimin e tyre sigurisht se është një proces i gjatë i cili nuk mund të një farë forme përkufizohet ose nuk mund të parafrazohet se sa mund të zgjatë për shkak. Por tash e tutje do të me punu në këtë drejtim. Duhet punohet në... Që mos të vinë njerëz. Që mos të vije situata, edhe pse ka ndryshuar në fakt, ndoshta një pjesë e madhe. Edhe atëre kur thejshëm na, moni, mos shkoni. Mos bëni kështu. Thejshin, këta janë dalë të feje. Po e kanë thënë këto. A kanë thënë? E kanë thënë. Na kanë thënë, na kanë pastaj ka patur një veprim institucional. Kur doli stata jashtë kontrolli, atëherë u mobilizua, do thotë, edhe institucioni jonë fetar u mobilizua, edhe institucione shtetërore e sollën ligjin, mirë bënën që sollën ligjin, edhe mirë që i parandaluan të tjerët, edhe ka pasur një punë shumë edhe të rëndësishme, ka pasur një punë shumë, ka pasur dhe një rezultat jashtëzakonisht të madh sjellja e një ligji të tillë, e cila ka parandaluar nga ajo kohë që të rinjët tonë dhe treja tona të bashkangjiten në këto luftra, të cilat ne i kemi quajtur gjithmonë luftra vllavrase, luftra për
për pushtet, jo për shtet. Fotografim tjetër të lutem ma jep për ta hapur si temë me që e përmendi zoti Hamiti, bashkia islame e Kosovës. Funksionimi i këtij institucioni. Sipas juaj. Në çfarë forme është duke funksionuar, jo vetëm me temën që e përmendëm më herët, çështjes për cilën ju keni ngritur zërin se është dashur të ketë një rol më aktiv në parandalimin e Ma herët me qenë me azhur, po unë gjithmonë kam përmendur ato dhe vazhdoj të përmend dhe mendoj se është dashur pavarësisht, është dashur që të largohet të paktën sepse është fajsuar institucioni jonë, se nuk ka bërë sa duhet në ato kohë kur filluan dhe njerëzit që të mendojnë atë formë të skajshme të interpretimit fetar, deviant, sektar, të cilën nga e sollin këtu përmes librave, përmes forma dhe mirë. Gjithatë, Biku më vonë ka patur një seri thirrjesh nëpërmjet myftiut, nëpërmjet kryeimamit, nëpërmjet imamëve tjerë, qoftë edhe me veprime në fakt tek xhamitë e ndryshme për të reaguar që mos lejohet. Pastaj kur u bë puna e madhe, kur njerëzit arritën e 300-400 veta, kur shteti u mobilizua, kur shteti solli ligjin, kur shteti kërkoi edhe përgjegjësi prej këtyre normalisht prej udhëheqësve të Bashkisë Islame, ndërmorën hapat e tyre, por unë mendoj se duhet bërë akoma më tutje dhe më shumë. Puna që është ky që të bëhet brenda këtij institucioni është që të punohet shumë më shumë me presit fetar që të kthehen nga vendet ku ata studiojnë, që të merremi me ta më shumë do të edhe na si pedagog, si profesor, po edhe udhëheqësia Bashkisë Islame për vetëdijsimin e tyre për vendin ku ata punojnë, për ambientin ku ata punojnë, të njihen me rrethonat edhe gjeografike edhe gjeopolitike, të njihen pra edhe me historikun e popullit tonë, që thash më herët se ne nuk ka filluar gjithçka me fenë mas luftës në Kosovë. Feja të na edhe krishtere, edhe islame është shekullore, pra nuk ka filluar gjithçka mas luftës, nuk fillon lufta kjo feja, interpretimi fetar mas luftës të na, po ka datu dhe daton herët. Pra nuk kemi na ata që po e nisëm rishtazi. Qartë. Xhamia e Prishtinës për cilën është folur, është projektuar, është debatuar se si do të dukej, që nuk ka nisur ende, në fakt, një gur themel është vendosur, por që nuk është ndërtuar ende. Nuk jam të kuptu seriozisht, nuk jam të kuptu asën. Nuk për kuptoj nga askush. Nga asë një institucion, që nuk e bë? Po, për shembull, ai Bram, apo Parpram, kur ishte në një emision, Shpend Hamiti tha se Bashkia Islame nuk ka paraqitur lejen sipas kushteve urbanistike. Bashkia Islame thotë se është gati dhe po presim derisa të vjen, është gati projekti dhe po presim derisa të vjen prej Turqisë. Por nuk e di. Çe duhet pritet nga Turqia? Nuk e di, po ndoshta për shkak dizajnit që e ka dhe për shkak të financave. Për shkak të financave, sepse është thënë që Dianeti do e ketë një... Kështu, sipas informacionit që kam në jo zyrtare, edhe xhamin qendër në Tiranë kanë ndërtu Dianeti. Është mirë kjo, që të ndërtohet xhamia në qendër të Prishtinës, xhamia e kosovarëve, të ndërtojnë turqit, për shembull? E kush më ndërtu? Po, asë jemi të zotë, ne si vend, si shtet, ta bëjmë një gjë. Aja do të ishte më e mira. Aja do të ishte zgjedhja më e mirë. Por ne jo vetëm xhami, por jo vetëm këtë, po edhe shumë institucione në vend nuk kemi arritur me ndërtu me parët tona. Për shkak se dolëm nga lufta, dolëm të shkatëruar, dolëm të dobësuar. Ishëm të nevojshëm për këtë që na shtinte dorën e ndihmës, edhe këtu normalisht që nuk seleksionuam askënd, sepse donin ta kishim një kol mbi kokë. Ka patur shumë në këtë debatin ndikimin e Turqisë në Kosovë, pozitiv ose negativ, shembull është thënë shpeshherë se Turqia po investon në ndërtimin e xhamive në Kosovë, teksa në Serbi po shkon po hap fabrika dhe po investon ekonomikisht. Qëndrojnë këto? Ka pas deklarata të tilla, po.
Edhe këtu, Turqia në aspektin ekonomik është kogja prezente, nuk është në Kosovë prezente Turqia. Po s'është sikur në rajon, s'është sikur Serbi. Nuk kap dhëna seriozisht se çka jo, në krejt dhënat është 10 fisht paktën më shumë në pjesën e Serbisë. Mos flas për bizneset veçanta. Po flas për shembull për kecin dhe për aeroportin dhe për çështjen e sektorit bankar ose investimet. Po du me përsërit pra nëse ti po don me unë po të pyes ti. Po don me nxjerr mendimin tim. Unë po them kështu. Jo vetëm Turqia dhe jo vetëm Arabia. Po të gjitha vendet aleate të cilat na dojnë neve, na dojnë të mirën tonë, do të na ndihmojnë në zhvillimin ekonomik krahas zhvillimit fetar. Sepse nëse fokusohen vetëm në zhvillimin fetar, xhamiat dhe faltorët e tjera, qoftë muslimanë, qoftë krishterë, duhet ndërtohen ku janë të domosdoshme. Jo të bëhet gara me faltore. A nëse këta na dojnë neve të gjithë, edhe na dojmë na pa të zhvilluar, do të më na ndihmu edhe në zhvillimin ekonomik. Sepse pa një zhvillim ekonomik na ikun trit dhe pastaj na metin faltorët thotë. S'ka kush shkoj aty në vend apo. Këtë që unë i bëj apel edhe Turqisë, edhe Arabisë, që krahas xhamive, faltorët e nevojshme na ndihmojnë nëse na dojnë për ne më, na ndihmojnë edhe në zhvillimin ekonomik. Që të rinjt dhe të rejat tona të punësohen dhe pastaj ata vetë të ndërtojnë edhe xhamit që thatë më herët për shembull se ndërtojmë na xhamin. Qartë. Fotografia e fundit janë këta hoxhallarët, zoti Hamiti, që me një farë forme hajtë ta quaj kështu në gjuhë popullore, ose fryjnë, ose bëjnë pak magjia, ose mashtrojnë njerëz, ose bëjnë shumë çka, nuk po i përmend me emra, po besoj i dinë shumë më mirë sa unë, edhe opinioni publik, natyrisht e dini gjë të tillë. Sa është e lejuar kjo me fe të ndodh që punët e Zotit t'i merr një njeri, në fakt edhe ta interpretoj atë si një fuqi të tij që ja ka dhënë Zoti. Shqeni, ekziston një ajet kuranor, një citat kuranor dhe që Kurani është shërim edhe për shpirtat e njerëzve. Për shpirtat e njerëzve. Por, forma dhe mënyra që praktikohet tek ne, dhenja e hajmalive sipas kategorive, me pare në dorë, është për mendimin tem të merr edhe krim. Krim, definitivisht. Të gjithë ata të cilët janë të smur duhet shkojnë të mjeku, të kërkojnë spari, shërimin të mjeku. Shërimi parsor është ai i cili duhet jetë nga mjeku. Kjo është një lojë dhe një manipulim i madh që bëhet me njerëz të cilët janë në kriza të rënda, qoftë edhe kriza psiqike për shembull, që shkojnë te një pjesë e këtyre prizve fetar, edhe që ata shpeshherë ka ndodhur dhe ndodh që të marrin kompenzim. Kjo nuk lejohet në asnjë normë fetare, që të marrin para prej njerëzve të nevojshëm, të cilët shkojnë për me kërku një sqarim. Për shembull, kjo perëndim e quajnë selsorger. Njerëzit kanë nevojë më rrëfy një farë forme, ose me kërku një mendim të një person i tretë që nuk është familjar për me tregu për një problem. Edhe tash, a keni pa për shembull të na kanë thonë, po du një njeri që të shfryhem një farë forme. Edhe zakonisht këtu ka shërby prisi fetar. Tash këtë varet se si prisi fetar e përdor qatë gjendje të qati njeriu që është në krizë për shembull psiqike. Por jo për shembull nëse më dhem koka për shembull më dhem. Nëse është krim, sepse jemi në sekondat e fundit. Nëse është krim, kush duhet ndërmerr iniciativë? Ata duhet të konsiderojnë krim, për shembull, vetë ata duhet të konsiderojnë se atë që ata po shtrojnë punën dhe po bëjnë para. Po, sigurisht se duhet rregullat dhe normat shoqërore që janë në fuqi që të merren me ata njerëz të cilët për shembull kanë arritur maje të mëdha të parave duke fituar për këtyre pacientëve. Zoti Hamiti, ishte shumë kënaqësi që ju kisha sot në studion e Infomagazines për të komunikuar për më shumë tema. Faleminderit. Faleminderit e juve, zonja zotëri që qëndruat me neve. Mirëmbëngjes.